Ashtu. Ndrit, në një farë mënyre Selin tha që më pëlqeu shumë pyetja që bëri, që kisha bë unë. Ajo duket sikur kishe gjetë vend, domethënë, që ta kisha bë ty? I kishe pëlqyer si pyetje që ta kisha bë ty? Për cilën pyetje? Ta i ke thënë, tha një ditë thash Ndritit, tha, s'dihet sa je lëpia, ku je lëpi që ke ardhur deri këtu. E tha ishte pyetje shumë e bukur, tha. Mirë ta. Ajo e mendon ashtu. Sepse unë kur them që është pyetje shumë e bukur, do të thotë që më ka godit si pyetje. Mos më ka bë përshtypje. As tani s'ti ka bë përshtypje, është puna asaj. Në një farë mënyre, mora dhe përgjigjen e Selinës se çfarë mendon për këtë pyetje që kam bërë në lidhje me ty. Që ajo mendon një lloj si unë. Okej, e pes. Kërmillin, kërmillin. Kërmillin, senhillin. Snail Po complex. kërmillin. Snail complex. Snail complex, thot. Ua! Qa gazetar, qa gazetari thash. Snail complex, komplekset e një kërmillin. E, Jo kompleksit e një kërmilli. Është krem. I ke te tualetit, aty ku mbajën furçën e dhëmb. Trupin e Te ajo miri. ku janë letrat e Trupin e banjës. mirë, përgjigju Letra, këtu se ja, çfarë Rogoc, harrova. përgjigju këtej. Hajde ta jap përgjigjen. Trupin e mirë. Hajde ta jap përgjigjen. Hajde, hajde ta jap përgjigjen. Hajde të Hajde të jap përgjigjen. Ta shpjegoj. Kjo vajza që dihet e akuzuar O mire, a po të pëlqen mi dhonë që si konotacioni, a çka puna? nga ne duke bërë gjëra. Ati nuk i pëlqeu fare ajo fjala. Okej. Ama mos ta lejon mi jap si Jo, konotacioni. Jo, këtu e dim që secili ka Trupi gojën e vet. mirit. Secili ka Ah, gojën e po, vet. Le, çfarë A ta kam konotacioni thënë pesh kush ty? do të gojën ty? Se mu jo. Jo, Kur kam mu- dash me thënë diçka, e Për kam thënë derisa, çka kam për dash me derisa ky thënë. thotë unë maj qëndrime, pse s'po man qëndrim kur po thotë Rogerti qështu, se as ty s'konvenon me marrë si konotacioni, mendoj unë. Po tham, Se po e lejon Rogertin thotë që po i jep këtë konotacion. Qa konotacioni? Trupi mirit. Kërmillin me trup. Apo ti Qa intereson konotacioni, trupi po i? mirit. Po ti më e them pijet me Qa trup. Po, dhe- konotacioni është 14 Dy shkurti? A ke seksist bashkë janë, me normalisht- pa trupin e normalisht mirit 14 shkurti ule qa? ule pi? 14 Dy shkurti qa, seksist qa bashkë. konotacioni? Dy. Ah, Dy të bashkë, dy të bashkë, ordinera, totalisht. Prandaj them që jeni ordinera. ju. Shëndritin e pyeta, O, si pijet prandaj, kërmillin. prandaj Rogert dhe Miri ju them që i përkisni nivelit të një personi ordiner, si ti, si ti tjetri, nuk du ta mbaj gojën. Kërmill është lëpirë, se do tha, je një lëpirë ordinere, se ai po mundohet ta kthejë në konotacion seksual dhe ti e qep gojën se burracak. Po për çfarë? Ja ça Për jeti. çfarë? Që të thosh qepe gojën se ajo e tha për tjetër gjë. Për çfarë Edhe të për marrë, trupin se ti flas E vetë. pytan Po me je gjithë. burracak. E pyta Për trupin shëndritin. tat flit Si vetë. pi Nëse ti u preke shumë për trupin tat, po lëpihesh me trup, preku e flit vetë. O burracak. Burracak ti i pa burraj, ai s'ka burrë fare. Sa ti je burracak.